kafshët e pyllit nuk po u besonin më lajkave të dhelbrës. Ajo, si dinake që është, mendoi një kurth të ri. Lajmin që ta përhapte, i avari iut DJ të pyllit. Vini re, zonjo dhelpër organizon mis pyllit. Kush dëshiron të marrë pjesë, të paraqitë ditën e diel të klisi me 5 degë. Që festa të bëj sa më e bukur, dhelpra i u lutë Hariut që të kompozonte dhe një këngë me rastin e mis pyllit. Dhe Hariu, nga misia e vjetër që kishte me të, nuk i aprishi. Fët e fët e bëri këngën me një herë. Ari, do t'ja japim edhe fëmijëve këngën që ta dëgjojnë? Fillo! Eja një kafsh, sheshin mbush një plot, se mi spylli ne, do të zgjedhim sot. Eja një të gjithë, as një të mos mungoj, se dihet kush mungon, as një herë s'fiton. Se dihet kush mungon, as një herë s'fiton. Pra eja një o shok të festojmë, eja një o shok të gëzojmë, dhe mi s'pylli neve së bashku, sot am të takur o rëzojmë. Dhe mi s'pylli neve së bashku, sot am të takur o rëzojmë. Që e gjithura jo të më sjellë tërë. Dhelpra shkroi gjithë ato lajmërime së bashku me ujkun dhe i ngjitën në përpemët e pyllit që t'i lexonin kafshët. Dhe të dy u fshehen diku dhe të shihnin se çdo të ndodhte më pas. Në pjesën e dytë, ne pam se si Bufi dhe Papagalli, nga inati që nuk i kishin ftuar në konkurim, i grisën lajmërimet. Çdo të bëj dhelpra kur ta marri vesh? Po ju fëmi, a jeni kurioz ta mësoni? Si ka mundësi? U bëj një orë që kemi vënë lajmërimet dhe askush nuk duket që të vi. Sa e paduruar që je, moj ndrikull. Mos u shqetëso se do të vi, nuk kanë se ku të shkoj. Nuk më pëlqen kjo vones. Këto ti çka nuk shkon. Mos valli kanë grisur lajmërimet? U të thaft, të goja të thaft. Unë e kam gdhirë 2 net për t'i shkruar ato. Leri fjalët, po eja të shkoj me t'i shikojnë. Ua, si kur ta dija. Më së mërzitë që një delfër, më së mërzitë që të vinë. Dhe ja tani, duhet të shkruash lajmërime të tjera. Kurrë në kurrës, ta di se do të ngordë durie, nuk shkruajmë. Po s'ke faj ti, se mbërë me përlave një gjysëm dhije. Po gjysëmën tjetër, ndrikull, kush e përlau? Nuk po them gjë jo, se për këtë jam, jam e ngopur. Edhe? Po vjen java tjetër se, dhe duhet të mendojmë që tani. Do të veprojmë kështu. Këtë radhë, unë do të shkruaj lajmërimet, ndërsa ti shko porosit kurorën e misit te Karikovaci. Kurrë në kurrës! Unë ti lutem ati kokmadhi, ta di se ngordhurie nuk shkoj ti lutem. Ngordhë, në vënd ngordhë! Ta di se do të ngordhë për këta, ta di se do të ngordhë për ata. S'ke faj ti. Do të veprojmë kështu. Ha. Këtë radhë ti shkruaj lajmërimet, ndërsa unë po shkoj te Karikovaci të porosis kurorën e misit. Dakord? D'akord. Ari! Ari Kovaci! Urdhëro! Do të lutem për diçka. E kam me të vërtet, mos kujto se bëj shaka. Kështu a kështu, moj zonja dhelpër.
Po ti e zonjë nderuar. Fol shpejt se kam punë, përse na ke urdhëruar? Në fillim duhet të më thuash, do të më ndihmosh apo jo? Ndryshe, unë do të shkoj e s'të flas kur me goj. Po ti më thua një herë që kërkes për mua ke. Nuk besoj zonja Dhelpër që ti të më kesh me ile. Ua, që thua ashtu, zotjari? Unë gjithë pyllin mund t'a bëjt qamur, po ty, kurse si, se je godja bur. Ha, fol, përse ke ardh? Dua të porosis një kuror. Kuror? Kush na pas ka këthyre këmbët nga djeli kështu? A, me siguria i uj ku qalaman. E po, gushëllimet e mija, zonja Dhelpër. Ua, të thafta jo goj, sa ishë si kokra e mollës. Mollë me njerë në fytë. Nuk e fa, jo, sa i është miku yt. Nuk e mohoj, mik e kam. Sigurisht, se ju bashk i bani edhe djallëzit. A, zotjari, të lutem shumë. E moj mirë, mirë, ajo është puna juaj. Po, ma thuaj njerë përse erdhe se harrova. Dua të porosis një kuror për mis, se ashtu si njerëzit, edhe në kafshët kemi menduar që të organizojmë mis pyllin. Mund të vini dhe ju, zotjari, që të konkuroni. Të falimderit, moj zonja Dhelpër, por unë nuk kam mosh për gjërat të tila. Atëhere, e janë i të buni kryetari juris. Ashtu? Ashtu, po! Këto e pranoj me kënajsi. A, të lund, zotjari, kur të vita marë kurorën? Besoj se nga darka e ke gati. O, të faleminderit, zotjari, faleminderit. Ej, zonja Dhelpër. O, pagesën e saj, kur do t'a bështi? Ua, unë të respektova duke të vën kryetari urie. A ka nderë më të matë se ky? Pastaj, ti mbaroj një herë pa për çmimin, kemi kotë merem i vesh. Si thua? E shko, zonja Dhelpër, se më le pa punë, pa këto lajkat e tua. Ahu, i njo, mirun. Mirë, po vi nga darka atere, a? Mirë të gjeqa, zotjari. Mirë arsë. Si përfundim, edhe kurora e misit u porosit. Po vallë, ditën e diel, a do të zhvillohet konkursi? Të dashur fëmijë, mos harroni të bëni subscribe që të shihni edhe pjesët e tjera.